Tirana e mbylli vitin kalendarik me humbje në derbi. Një gol i Giulianos Kukës në minutat e pare të takimit vendosi 90 minutëshin me Bardhe Blut që nuk arritën do të reagojnë dhe të gjenë golin e barazimit. Ndaj Partizanit, për Tiranën ishte humbja e dytë radhazi. Pas asaj në Durrës ndaj Teutës, kryeqytetasit humbën edhe ndaj rivalëve të kuqt, duke u dhënë mundësinë këtyre të fundit që të shkëputen me 4 pikë diferencë në krye të klasifikimit. Kjo e curi vjen edhe si pasojë e mungesave në mbrojtje. Tirana me këto dy disfata rikthen oscilacionet e fillimit të sezonit që përkuan me mungesën e Beiraçës. Mungesa e një lojtari në qendër të mbrojtjes sjell humbje të ekuilibrave në prapavi për skuadrën e Shehit. Në momentin që Tirana pati 4 shenisma Ilgeci, Beiraçë, Najdovski dhe Toshevski të gatshëm, u rikthyet e fitore dhe rezultatet pozitive, gjë që po mungon së fundmi. Për Bardhe Blut, dy humbje radhazi nuk kanë ndodhur më parë këtë sezon dhe kjo ishte hera e parë. Për erë të fundit që ndodhte kjo ecuri me dy disfata radhazi ishte përfundimi i sezonit të shkuar ndaj Dinamos dhe Kuksit, me Tiranën që e kishte siguruar prej kohësh titullin kampion. Më pas, edhe në Kupat e Europës, Tirana humbi të 4 përballjet, 2 ndaj Dudelansh dhe 2 ndaj Zrinjskit. Gjithsesi, kampionati ka luajtur vetëm 15 javë dhe në vijim kanë mbetur edhe 21 ndeshje deri në fund të sezonit, me Bardhe Blut që janë gjithashtu pretendent krahas Partizanit për titullin kampion.